premtim, Elidon, ishe një premtim që i kishe bërë ati, ka qenë një bised e juaja e gjatë, më parshme, pra duhet kuptoj pak, apo ishte thjesht një frymëzim? Ka qenë një bised shumë e gjatë, a i kishte një dëshirë në fakt që të kryonim një ekspozit së bashku në formën dhe një katalogu, e cila do të quhej Aqua Poezi, pra akorele, mbi poezinë e tij, por diversiteti dhe gjithë kundështia që unë kisha në fakt me Timat ishte pikërisht ajo që thosha, unë nuk mund bëj ilustrime të poezive tua. Dhe sigurisht kontradikta vazhdoi derisa i u largua nga jeta dhe padyshim që kjo merret dhe si një lloj premtimi, po dhe si një lloj rrugtimi, si dy paralele që secila vijon në një farë mënyrë rrugtimin e vet dhe sot ka përkimin e saj. Pra un plotsova një lloj dëshire, po me perceptim personal dhe padyshim ashtu si unë e shikoja mënyrën e tij të menduarit, mënyrën e tij të bërit jetë dhe mënyra e tij të bërit jetë ishte pak më konservatore. Ai kur nuk më foli mbi erotizmat, kur nuk më foli mbi nudot, kur nuk ka folur për rinin e tij, gjë që unë e kam bërë. Okay. Andalemi pikërisht, shiko Elidon, e di se cila është pjesa më e bukur që ne të mbetemi tek kujtimet e tua me babain, po dua, duke qenë se ti ke thënë, zhvillohet kjo ekspozit pas bisedash dhe përmes ëndrash e vargjesh poetike, e cila është zhvilluar për më shumë se 55 vite. Unë dua të ndalem tek vitet e para. A ka një pikturë e cila ka folur pikërisht për këto bisedat e para? Duam që të shkojmë bashkë aty. Na drejto drejt asaj pikture edhe na tregosh diçka më shumë. Se sot je dhe gazetar. Atëre, do të kemi parasysh pikërisht këtë cikl, i cili është rëmbimi i Evropës. A i më lexonte sigurisht kur unë nuk dija të lexoja, më lexonte të gjitha gjithë mitologjinë dhe në fakt po të dëgjoni dhe poezinë është megjithmonë një përkim absolut i çdo gjëje. Do ta lexosh për ne? Shikoj që ka dhe ndërshkrimi i tij. Fakti. Po. Po pikërisht pra ekspozita është gërshetuar me të gjitha ndërshkrimet e babait tim, me gjitha faksimilet dhe ekspozita është nga ndoshta nga të rrallat që nuk ka etiketa, por etiketat janë poezitë e babait. Poezitë e babait që përkojnë absolutisht me ato që ai më kishte treguar, me ato që ai më kishte lexuar, ato legjendat e famshme që asnjëherë në jetën time unë nuk mendoj që do t'i prekja. Pra në rinin time unë largova nga Shqipëria dhe shkova në fakt edhe gjeja mundohesha të gjeja gjurmët e legjendave të Odisesë, të Zeusit, të Europës, në një vend ku asnjëherë nuk e kisha menduar që do të kthehej në një punë dhënës dhe një moment caktuar kur humba pothuajse 8 vjet, ai më përshpëriste, më thoshte të lutem mos e lë pikturën e vërtet, të lutem mos e lë akuarelin. Të gjitha këto pasqyrma në fakt më kanë ndjekur dhe në fakt unë vazhdova të jem një punëtor jashtëzakonshëm dhe duke fshletuar faksimilet e babait, do të shikoni që këtu nuk është vetëm një etiketë, faqja parë përkon pikërisht me pikturën, po më pas kemi shumë shënime, do na lexosh diçka. Shumë poezi, të cilat patjetër, në rast se do të vë syzet sepse nuk e shikoj. Aha. Me shumë ja, ndërkohë dhe ne bëjmë një prezantim për gjithë ata të cilët janë duke na ndjekur në këto momente apo sapo e kanë hapur në programin e mëngjesit në Good Morning Albania. Jemi me Elidon Alitin, një ekspozitë e cila vjen në galerinë Fab. Dorëshkrimet faksimile quhet kjo ekspozitë, po janë shkrimet e babait, poezi, mendimet e tij, ndjesitë e tij, të cilat Elidon Aliti ka sjell tashmë pas ndarjes së tij nga jeta në një ekspozitë artistike. Do të ketë mbi 40 punime, diku tek 40 punime. Ne kemi ndalur tek e para. 55 vite. Po. Po. 55 vite kujtime Elidon, por ndalem tek e para. Atëre, pikturat janë padyshim rreth 40, ndërsa poezit janë ndoshta mbi 300 të tilla. Atëre, unë me thënë drejtën nuk kam syzet e mia, por do t'i lexoj poezinë e parë, e cila përkon me pikturën. Pa. Kushi me diell, kushi i artë, është Zeusi. Kërkon të mbarë të gjitha gratë. Pra, pikërisht përkon me rëmbimin e Europës dhe ajo fabulë e cila ka nisur nga Kreta, por në atë kohë ka qenë absolutisht një përkim i një lloj paganizmi apo një lloj
kulture që ne gjem edhe sot e kësaj dite. Dhe madje unë kam pikturuar aq shumë këtë tematik që në të gjitha pikturat është shumë e ndjeshme, sepse përveç se ka ato grimca diskutimesh nga fëminia, po ka dhe shqetësime të rinis. I mati ishte me një shqetësim social të jashtëzakonshëm dhe ishte një njeri teje transparent dhe çdo gjë shikonte lakurisht, ndërkohë që kur nuk ka fol për lakurisin. Dhe ndaj unë si një lloj kapriço artistike e përcjell, por asnjëherë nuk do të kishim menduar që historia përsëritet, por pa dashje, duke mos e uruar përsëritjen dhe gabimet e saj. Pra me largimin e tij, sigurisht ne kishim luftën në Ukrainë dhe ai ka shkruar për dhunën, ka shkruar për luftën, por nuk e mendoja asnjëherë që kishte një dashuri të jashtëzakonshme për kulturën dhe artin. Ndoshta të është një shkollë pra, kaq të madhe që janë aktuale, janë aktuale dhe shkrimet e tij. Do na shpjegosh ndonjërin prej tyre ndoshta? Unë dua të ndaj edhe një detaj tjetër. Po, Elidon, se ishte shumë interesant. E ke nisur pra në fillimet në fillimin e ekspozitës tënde e ke rrëmbimin e Europës. Duhet ta themi se kjo përkon edhe pak me procesin e Berlinit 3 javë më parë, ndërkohë që u mbajt edhe samiti në Tiranë, ishte kryeministri Rama i cili e nisi përshëndetjen e liderave me rrëmbimin e Europës, piktorën e famshme të epokës, pikërisht edhe të një artisti. Ku ti gjithashtu, me sa duket, pas ka nisur edhe kjo ekspozit me rrëmbimin, po nga atmosfera si e ke marrë ti ndjesinë. Dhe në fakt unë, po, dhe në fakt unë kam vërë një status të asaj kohë, dhe thosha që nuk e kuptoj do të rëmbimi Europës pse do di nga Italia, kur esencialisht unë kam bërë mbi 10 piktura të rëmbimit Europës, dhe madje janë botuar në katalogje, dhe duhet kemi parasysh që tashmë ne kemi artistë dinjitos. Mendoj që duhet kishte zgjedhur ndoshta një pikturë të një piktori shqiptar rëmbimin e Europës. Mendoj që kjo pikturë për shkakun që ti ke sjell të ishte atë ditë. Jo domosdoshmërisht do thosha, por ky lloj snobizmi për të kërkuar të vërtetën më larg, në një moment më habit.